Zbulohen prapa skenat, si vendosi Meta anullimin e zgjedhjeve. President Ilir Meta vendosi diet anullonte dekretin për zhvillimin e zgjedhjeve vendore të 30 qershorit. Pak çaste përpara se të niste zyrtarisht protesta e opozitës nëpërmjet një komunikate për mediat, institucioni presidentit njoftoi se Meta ka vendosur të anulloj dekretin që caktonte 30 qershorin datën për zhvillimin e zgjedhjeve. Ky vendim i presidentit nuk mund të quhet një rrufe në qiell të hapur. Këtë gjë kreu i shtetit e ka bërë të qartë në intervistën që kishte dhënë më parë për mediat gjermane, ku theksoi se do të ndërmerrte të gjitha hapat e nevojshme që do të parandalonin destabilitetin e vendit. Kësisoi paralajmërimet e herpasershme të opozitës për mos lejimin e zhvillimit të zgjedhjeve në 30 qershor kanë rënë në veshin e presidentit, i cili ndërmori dhe hapin konkret për anullimin e kësaj date. Duket se kanë ndikuar dhe takimet private që Meta ka zhvilluar me kryetarin e Partisë Demokratike Basha në presidencë. Burimet bëjnë medije se Basha përgjatë muajit të fundit ka zhvilluar disa takime kok më kok me presidentin Ilir Meta në presidencë dhe të gjitha kanë qenë të fshehta për publikun. Por si përkthehet ky vendim i presidentit? Kreu i shtetit në vendimin e tij theksoi se argumentat ligjore do t'i publikojë ditën e hënë, por vendimi i tij shpreh vetëm anullimin e 30 qershorit dhe jo vendosjen e një date tjetër. Sipas praktikës, kreu i shtetit thret në takime krerë të grupeve parlamentare të partive politike dhe pas konsultimit me ta cakton një datë të re. Por sa pesh mund të ketë kjo praktik për një kohë kur socialistët, në një kohë kur socialistët nuk janë dakord me këtë vendim. Pritet që java e ardhshme të nisë edhshme për politikën shqiptare, pasi ky vendim i bërë nga presidenti Meta duket se nuk është pritur mirë nga mazhoranca.